ne duhet bashkarisht të shfrytëzojmë raport, e mira është që argumentet dhe vërteta është nënën tonë, dhe të shfrytëzojmë këtë përmes mekanizmave ndërkombëtar për me zbardh këtë vërtet dhe me qu ma sa ma nalë. Se ne ka njëherë, anglesë dhe kanë një fjali, thojnë we take it for granted. Po, i marim për të mirëqena. Si të mirëqena, po shqyqen nuk jënë të mirëqena, njerëzit kanë harrua, atas që i kanë pos 3 vjetë në 89, nësot i kanë 25 vjetë, nuk e din qka është liria për shkak se kanë lindë liri. Dhe ne që kemi lindë në okupim, ne e dim sa është rajtë është liria, dhe folë kësaj lirije sot jemi këtu ku jemi. E para, e dyta duhet të shfrytëzojmë Shqipërinë shumë, mendoj që bashkarisht edhe ministrja Haradina i Stuvla, edhe ministri i punëve të jashtme Genci, edhe pse në nivel të kryeministrave, duhet të angrisim një institucion i cili do të punon në dy rrafshe, përmes Shqipërisë në OKB dhe në Këshillin e Evropës, për shkak se të kësia nga kanon për këtujt, mos me të rajtë. Edhe më vjen shumë keq me thonë, po votimi i rezolutës që ka ndodhur në atë herë për kur është votu raportit dikmartit për të bëhet temu ditë që ka me qenë hetim ndërkombëtar.